Pritjet e gjata të bashkadhetarve këtu në kufirin e Merdar kanë vazhduar edhe sot. 5 deri në 6 orë shpritjat të cilët ata kanë bërë për të kaluar kufirin në këto temperaturat të ulta. Kolonat ishin të gjata 4 deri në 5 kilometra, ndërsa udhëtarët prisnin në përmot teje të ftoft për të kaluar kufirin. Pritjet e gjata në kolona tashme janë bërë të padurueshme për bashkadhetarët, të cilët nuk e fshehin mlefin e tyre për këtë gjendje. Thonë se situata të tilla që përsëriten vazhdimisht, po i shtyejnë ata që të mos e vizitojnë më Kosovën. Vetë përsheni gjendjen. Situacionin, thmi janë kërë, ti prit ka 4 uur, 5 uur, këtu dhëtë me intervenu qeveria, e jo me lo poplin mu të mjerruen gjithmonë me mërgjimtarë. Vjen në vend lindja dhe të gërdit me mështetë më kretë. Shumë keq për besë. Tonë janë më fmi, tonë janë më familje, ftoft po, borë po. Së po mdo këtë arsyeshme pëse mi qelë vishë dy kabina atje ose sa janë qelë në granisë. Minimumin 10 orë 12 duhet më prit në Prokofi, edhe sjenat knaqen se për duhet më prit gjatë më fmi, edhe normal, qefi është për marë në Kosovë, po ku po vim që për presëm shumë atëherë nuk prejemi edhe qa që të knaqen. Rruga e cila të qonë në pikalimin kufitar në Merdar nuk ishte e pastruar pas rreshjeve të borës gjatë ditëve të fundit, gjë që po e bënte edhe më të vështirë pritjen e bashkadhëtarve. Që kone për shumë me kontributin të hempo, nuk di dje kone se e kisha dhonë për shumë 50 euro, edhe me moni thes kype dhe ta kishë bilit rrugë pak për letë që kishë shuki për shumë për pora, ke kam bjerë në kërë se nuk makina të për pjetës të vugën me kone, nuk mujti më kapë. Probleme për kësë për neve vëzita rruga pa pastru, kja është një të meri malë, për mos me thonë mu dëshpru krejtë se është veni joni, po rezultatet për shifën vetë. Kja rrugë, unë nuk di pëse këta nuk e kanë pastru, kja rrugë është deshtë mu pastru, se për ndryshe, bojnë aksidente njerës të këtu. Pej këtu e tëri këtu rruga shumë e dëptë, kanë mujtë kryp bilimicit rrugës, jo në 3 orë me nejtë në këtë tëftë. Në policinë e Kosovës, ndërkaq thonë se po punohet në mënyrë të përshpejtuar të kontrollit për të lehtësuar qarkullimin dhe lëvizjen në këtë pikalim. Apelojmë tek të gjithë ata që përdorin pikalimet kufitare, që për t'ju shmangur kolonave dhe pritjeve të gjata në pikat më të ngarkuara posaçërisht asaj në Merdar, të përdorin alternativa respektivisht pika tjera kufitare, përmes të cilave mund të arrijnë po ashtu në destinacionin e tyre, thotë në përgjigjen e policisë së Kosovës. Edhe Ministria Diasporës në kumtesën e saj për medje rekomandon që të zgjedhen edhe pikat të tjera për kalimin kufitar në mënyrë që të mos ketë pritje të gjata.